Wow. Po kjo çfarë do këtu? Kosti! E! Kosti, hajde urgjent këtu. E! Hajde, hajde, Kosti! Urdhro! Ami! Pak më shpejt. Si je? Mirë jam unë, ti si je, mirë? Mirë, ti. Puna mirë, e? Mirë. Po kjo gozhda këtu e ngritur, çfarë do? O, s'është faji im. S'është faji jot. Unë e kam ngulur. Po kur kalon ti, edhe gozhda ngrihet. Kosti, shiko, do e bësh punën tamam? Në rregull. Ça po bën njëherë? Po, po mësoj. Po lëre, lëre mësimin dhe bëj punën tamam. Po, Pa zhurmë të lutem. Pa zhurmë. Pa zhurmë se kemi punën Si duash ti. Ashtu. Pa zhurmë. Pa zhurmë fare. Pa zhurmë. Yes. No. Yes. How? My home. I like your very much. Very much. It is a no. But yours more beautiful, more beautiful. Your, ha? Kosti! Ko? Kosti! Yes. Ti po bën zhurmë aty? No. Ha? No. Si no? No. Ti bën zhurmë aty me çka? No. Çau! No. Çau shpejt! Hajde! Je i pushuar nga puna. Iko fuck you. Qa ishte kjo? Iko pirdhu në anglisht. Anglisht? Po. Do më thënë ti mëson anglisht me fjalë, e? Po, përsëris. Përsërit? Po. Çfarë përsërit? Ato që mësoj. Në orar të punës. Në orar të punës. Anglisht. Po. Anglisht ja pa mundim. Of course. Si of course? Do më thënë, për një javë e ke anglishtën në kos. Ashtu, e? Po. Po, përse të duhet anglisht aty? Po, po se nuk ka thënë qeveria, duhet gjuha e dytë, thash të kem në këtë të dytën. Anglishten? Po. Po lërë anglishten, mëso frëngjishten. Po, pse qa, u bëdeti në kostu? Dhe ti kos? Po mirë, lërë frëngjishten, mëso italishten. Jo, re, kësa i thonë të digjesh nga qulli e ti frish kosit. O, na ejte me këtë kosin, na ejte me këtë kosin. Më thua, ku mëson anglishten ti? Me im profesor, mirë shumë. Sa jep? Jap 113 kosa. O të ta fus me këtë librin. Qa jep? 50 euro. Ha, këtë më thuaj. Do me thënë, ta shpjegoj. Ha. Ha, 5 kosa në ditun? Në rregull. Ha. Tani ja 3. Tani, Po? unë 5 ha, 5 ha, po 2 i holloj me ujë. I bën dhallë. I bën dhallë. Jo dhallë, jo. Holl kos. Holl kos. Po. Po, përse të duhet anglishtja, ku do shkosh? Do ikin në Amerikë tani që do iqen vizat. Në Amerikë ti? Po. Kë ke në Amerikë? Kam gjyshin Kostaqin. Prindin e Kostancës, Xhaxhaj Kostandinës. Dhe ku janë këta? Në Amerikë. Spiun? No, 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 Mr. Agron. Si no, no? No, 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 no. Qa do me thënë anglisht, no, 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 no? Do me thënë, no, no. Au? Po pse kanë shkuar në Amerikë? Për emigration, economication. Ore, se s'marrin vesh. Qa do me thënë anglisht në shqip? Ka shkuar për hall. Ka shkuar për hall, e? Ka shkuar për hall. E kuptova. Që nga i pasur do me thënë, e? Jo, më goni. Ai i vërteti ishte në Amerikë, po s'ishte amerikan. Po pse? Çfarë është? Ishte ameriskan. A, do me thënë që s'ka fare është trok, e? Po normale, normale, kur loste me kuku. Me kuku? Po. Anglisht, kuku. A, kuptova këtë. Luante ku kam qef ti. A ignoranti që është ky. Qare? Gjyshi ignorant komplet. Gjyshi, po. Kuku, do me thënë, loste me ku marr dhe me ku, biç. Biç. Gjyshi kështu, a? Gjyshi koni. Po ti nga ke ngjarë, mor hajvan? O, po, A? i thonë, bëm baba të të ngjaj o ma, nuk i thonë, bëm o gjysh. Kështu, a? Po. Po mirë, çfarë do bësh atje në Amerikë? Ku do punosh? Në Hollywood. Ha? Në Hollywood. Në Hollywood? Po, po. Aktor? Jo, më, qana thua kështu, prapaskenist. Po sikur mos marrin, mos pranojnë? Qa do bëj? Nga halli do punoj paraskenist. Po paraskenist qa do me thënë? Aktoro. Aktoro. Aktor ti? Ma, aktor, pse? Oh, wish you good luck. Ha? Wish you good luck. Qa thua, mo goni? Ora, di anglisht apo jo? Të urova fat, budall. Po, unë flas o goni, nuk kuptoj. Se më thot dikush nga publiku të ta transmetoj. You are stupid. Faleminderit. Ça është kjo? Je një kokër gomari që nuk e ke shokun. Ik o pirdhu. Pirdhu e ca më tej se s'kam. Po pse? Pse kështu?